Gjenë si fuga e Ema Andrea dhe Lajrit Vasili janë deri tani kandidatët për kreun e teatrit kombëtar. Nga njëra anë, ata janë në frontin e protestave të artistëve dhe në anë tjetër duhet të përgatisin një platformë për garën që ka hapur Ministria e Kulturës. Do mundohem të gjej format të caktuara për zbutjen në thonjza të varfërisë. Po kandidoj për këtë post, sepse mendoj që do të jetë një format demokratike, besoj në format më demokratike të drejtimit të institucion dhe më të pavarura në të drejtimit të institucioni kulturor dhe artistik dhe pastaj kaq të rëndësishëm sa ç'është teatri kombëtar. I bindur tek aftësitë, tek përvoja ime, tek bashkëpunimet e mia prej 20 vjetësh në skenat europiane dhe besoj që teatri shqiptar ka nevoj për bashkëpunime dhe për një përvojë europiane. Ministria e Kulturës kërkon një drejtues të aftë para së gjithash për të ndërtuar një kalendar të rregullt artistik me shfaqje repertori dhe për të zgjeruar audiencat. Dua dhe insistoj, duke njohur audiencën e teatrit, të ketë një përkushtim më të madh ndaj saj. Në fund fundit, secili aktor dhe regjisor ka primare ballafaqimin me spektatorin. Të përpiqemi të gjithë bashkë që artisti të jetë dinjitos në shoqëri dhe në art, dhe mbi të gjitha teatri kombëtar të jetë i tillë, të ketë të gjithë lartësinë që duhet të ketë, rëndësinë që duhet të ketë një institucion i tillë dhe jo thjesht një vend ku jepen shfaqje. Në protestat e këtyre ditëve kundër Ministrisë së Kulturës, artistët kanë shprehur nevojën për një lider teatri të pavarur politikisht. Dalja e tre kandidatëve nga kjo val zhvillimesh mund të jetë një hap demokratik, por akoma jo më i miri. Do duhej që platforma të prezantoheshin publikisht për të parë propozimin më të mirë. Afati është shumë i shkurtër. Pranimi i kandidaturave është deri më 22 shkurt.